Sjelljet kanë qenë brutale që nga fillimi. I vetmi vend ku ushtarakët çfarëdo lloj mund të kishin policë, mund të jenë, nuk na kanë prek me dorë është në momentin që na hoqin prangat në autobus edhe zbritëm nga autobusi për të vajtur në aeroport, për të hipur në avion. Gjatë gjithë atij rrugtimi, të gjithë kishte një jashtëzakonisht shumë ushtar, policë, çfarëdo që ishin, se ishin me uniforma të ndryshme, që kontrollonin rrugtimin ton se nga do kalonim, por aty është vetmi vend që nuk ishte diçka fizike. Në çdo rast tjetër, minimumi ka qenë kapja nga qafa, ulja kokës poshtë, transportimi me forcë, ose nga prangat, kapja, shtrëngim prangash. Ky është minimumi, pastaj maksimumi arrin deri te goditja me plumba gome. Kjo mungesa e mëshirës ose e shfaqjes së një lloj empatie qoftë edhe në fytyrë, ishte vetëm nga ana e forcave të ushtrisë dhe policisë apo edhe nga mjekët? Unë kam pasur përballje me një mjek kur shkuam në burg. Kemi fjet një natë në burg. Pa. Dhe para se të hynim na pyetën çfarë probleme shëndetësore ke kështu. Kjo ishte një farë ndërveprimi civil. Por ftohtësia ishte e dukshme. Mjekët nuk, pak mjeku që më pyeti mua ishte edhe një infermieri aty. Nuk është se më foli rënd apo më përcolli negativitet, por ftohtësia ishte absolute. Ti e di e mirë që mjeku është në anën e armikut. Është armiku jot, nuk është, më thënë, ai të kuron sepse i intereson atij, jo se i bëhet vonë për ty. Kështu që kjo ishte shumë e dukshme, ftohtësia e mjekut apo e prokurorit apo e gjykatësit më vonë. Disa ta bënin dhe unë komunikova në disa momente me disa, ta bënin dhe në dukje që ne jemi në Izrael dhe ne bëjmë çfarë duam. Po ftohtësia dhe nga, le të themi, staf civil ishte absolute. Ti e kuptoje shumë mirë që ai nuk ishte miku jot, nuk të donte të mirën, as i interesonte fare për ty. Dhe as kishte ndonjë ndjenjë pishmëlloku që ti ishe dhunuar apo keqardhje apo kjo ishte shumë e qartë nga të gjithë.